أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلندرويم تماضين زوت ما فلندريمت مت بلوتا ما فلندريمت مت سنشرت أشتوسيش مريتون إماضي زوت فلندروت. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zoti ynë, ty të lutemi na oriento gjithmonë për tek më e mira, për tek më e bukura, më e hishmja, ti je orientuesi, ti je udhëzuesi. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë nga mirësit dhe begatit e shumëtat kësaj jetë dhe të jetës tjetër, ti jemi me njerëzit e mirë, na rinjallë me njerëzit e mirë, na të bo me njerëzit e mirë. E kur të bëjmë llogarit, jemi me njerëzit e të mirë, gjithashtu të jemi të shpëtuar në botën tjetër, në xhenetet e begata me njerëzit e mirë. Ti je i plot fuqishëm për gjithçka, ti je ai i cili fal mirësi pa kufi. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xjalaluhu. Është ai i cili krijoi gjithçka. Është ai i cili fali dhe dhuroi gjithçka, është ai i cili mbikëqyr gjithçka, askush tjetër përveç ti, e si i tillë meriton adhurimin askush tjetër përveç ti. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhalla xjalalu. O Zoti ynë, dërgoi atij salavatet edhe selamet tona familjes tij, shokëve tij, dhe o Zot, fal edhe mëshiro çdo besimtar dhe besimtare që mundohen të ndjekin rrugën e tyre me devotshmëri deri në ditën e fundit, deri në ditën që do të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Amin. Sot me lejen e Allahu Xhelle Xhelaluhu, i gjithë ummeti islam, i gjithë populli musliman, pra të gjithë muslimanët nga do që janë në mbar botën, kanë nisur të gëzohen dhe janë përgatitur shpirtërisht për ditë të mëdhaja të cilat neve na presin, për ditë të mëdhaja të cilat neve na kanë trokitur nder. Bëhet fjalë për muajin e begat, për muajin e mirësisë dhe të begatisë, siç transmeton Selman El Farisiu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, tha: O njerëz, po ju vjen juve një muaj i begat, një muaj i madh dhe i begat. Në të ka një natë e cila është më e mirë se 1000 muaj. Bëhet fjalë për natën e Kadrit, që është në 10 ditën e fundit. Agjërimi i këtij muaji është detyrë e caktuar nga Zoti i Gjithësisë. Ky është muaji i durimit, e durimi shpërblehet me xhenet, me parajs. Ky është muaj i barazis, ky është muaj në cilin shtohet begatia dhe mirësia për besimtarin. Allahu xhalla xjalalu thot: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Muaji Ramazanit është ai muaj në cilin zbriti Kurani. Dhe kjo zbritje, zbritja e shpalljes hyjnore, pra shpallja hyjnore ishte ajo që i dha vlerë atij muaji kaq të madh. Zbritja, orientimi dhe udhëzimi për të gjithë njerëzimin
është fjala e Allahu Xhelle Xhelalu pikrishjes bret në një muaj të begat si muaj Ramazanit, dhe jo vetëm Kurani, po siç transmetohet edhe librat e tjerë qellor që kanë zbritur prej Allahu Xhelleshanu pikrish kanë zbritur në muajin Ramazan. Prandaj mori vlera ky muaj i madh, se është muaj në cilën Allahu Xhelleshanu i komunikoi të gjithë njerëzimit fjalën edhe revelatën edhe shpalljen e tij hyjnore. E ai i cili thot Allahu Xhelleshanu, ja mundson Zoti që t'ja arrisi këtij muaj, dhe është venali, pra është vendali, është në shpinën e tij, në vendin e tij, nuk është udhëtar, atëherë ka obligim që ta agjërojë këtë muaj në shenjë madhrimi për Allahun Xhelleshanu. Asnjë popull edhe asnjë ummet më parë nuk ka pasur mirësinë që e ka ummeti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam në Ramazan. Siç e pati pra ky ummet në mirësi, atë mirësi të madhe që kemi neve në muajin Ramazan, nuk e ka privilegjuar Allahu Xhelleshanu asnjë popull tjetër përpara nesh. Mëkati në të falet, puna në të lavdrohet, besimtarët gëzohen, shejtani prangoset dhe bllokohet, ndërsa e keqja abandonohet edhe kufizohet, e shpirtrat ngrihen me kënaqësinë e veprës të mirë. Vjen dikush tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot: "Ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, unë e besova Allahun. E besova se nuk ka zot tjetër që me drejtë meriton adhurimin përveç atij që është një dhe një i vetëm Allahu xhelleshanu. Nuk besoj as vendet e mira, nuk besoj as njerëzit e mirë, nuk besoj as gjë tjetër që adhurohet përveç Allahu xhelleshanu. Se të adhurosh ose të besosh diçka tjetër përveç Zotit, nuk je më musliman, del nga feja islame." Atëherë o i dërguari i Allahut, unë besova Allahun me besimin e pastër. Çfarë më obligon mua Zoti im? Çfarë kërkon prej meje Allahu Xhelleshanu? Unë e besova Zotin, po ai çfarë kërkon prej meje si shenjë e besimit edhe si shenjë e adhurimit ndaj tij? Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam, thot: "Kërkon prej teje që ti të falësh 5 namazet në ditë natën tënde, pra në 24 orë. I thot: "Vallahi, i thot, 5 namazet, thot, unë do t'i fal. As nuk i paksoj dhe as nuk i shtoj." I thot: "Allahu Xhelleshanu kërkon prej teje që ta agjërosh muajin e Ramazanit." I thot: "Vallahi, i thot, unë do ta agjëroj, thot, muajin e Ramazanit për Allahun Xhelleshanu dhe as nuk do e paksoj dhe as nuk do e shtoj." I thot: "Kërkon Allahu Xhelleshanu e njofti pra me obligimet, shtyllat e Islamit." E kur përfundoi ky person, thot Allahu Xhelleshanu: "Ty nëse i bën këto," i thot profeti alayhi salatu wasalam, "do të fali mirësinë e dynjas edhe të ahiretit, pra do të fali xhenetin." I thot: "O i dërguari i Allahut, unë," thot, "nuk shtoj prej tyre asgjë dhe nuk paksoj prej tyre asgjë," dhe u largua. Pastaj profeti i Zotit i tha atyre që ishin pranishëm: "Eflaha in sadaq." Me të vërtet, nëse do të mbaj fjallën, nëse është i sinqert dhe thot të vërtetën, pra nëse e vepron atë që zotoj, që do të fali 5 namazet, që do të agjërojë në muajnë Ramazanit, që do të japi zekatin nëse ka mundësi, që do të bëj haxhin nëse ka mundësi, me të vërtet, Allahu Xhelleshanu ka për të futat e në gjenet, pra do të të fitoj lumëturin e përjetësis, pra lumëturin e gjenetit që ka përgatit i madhi Zot. Por ka njerëz që vapa i trem dita e gjatë i mundon edhe i bën që të jenë të luhatur në vendosmërin dhe në vetveten e tyre. Ndërsa i madhi Allahu Xhelle Xhelalu drejtohet ty vla im edhe ty motra ime, dë bashkë neve gjithve na drejtohet drejt për zdrejti, jo në tuf pra në grumbull edhe në xhamat, por gjithë se cilit në vetë, dhe i thot: "Ja ju helledhina amenu, o ju që keni besuar, nëse ti i thu vetës besimtar, dije se po të fletë Allahu Xhelleshanu edhe po të drejtohet ju drejt për zdrejti, juve ju është bërë obligim agjërimi, e keni detyr, jo nga imami xhamis, as nga dikush tjetër, po e keni detyr prej Allahu Xhelleshanu, që juve të agjëroni muaj në Ramazanit." A jeni duke agjiru muajnë Ramazanit? A jeni duke ju binda Allahu Xhelleshanu hun këto që ju kërkon juve? Apo i bindeni Zotit, apo po anashkaloni urdrat edhe obligimet e ti? Ato që ju kërkoj Zotit Xhelleshanu. Sa shumë na fali i madhi Allahu Xhelleshanu e sa pak na kërkoj. Sa shumë na dha
edhe sa pak do prej nesh, kur vjen përfundimi edhe këto vepra që neve I bëjmë, nuk është se ngrejmë Zotin, Zotin a falë, neve ngrejmë vetë vetët tona, nuk ka nevoj, është I pa nevoj Allahu Gjeleshanu për vepra tona. Nëse të gjithë juve o njerëz mblidheni në një fush nga I pari deri tek I fundit miliarda njerëzit edhe xhinët edhe jeni juve si njeriu më I devotshëm që ka pasur herë historia e njerëzimit dijeni se kjo nuk I shton pushtetin të madhit Allahu xhelleshanu vetëm se juve ju kthehet mirësia edhe dobija e saj prandaj profeti alayhi salatu vesselam thot kush agjeron një ditë për hirtë Allahu Gjeleshanuhu. Allahu do t'ja largoj fytyrën ati nga zjarë I gjenemit nga dënimi Allahut, sa që ka largoj lindjen me përëndimin. Një ditë vetëm ti largohesh nga dënimi Allahu Gjeleshanuhu, po t'a gjërosh gjithë muaj në Ramazanit. Knaq Allahu Gjelle Gjelalu dhe fiton edhe vetë knajsin e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Transmetohet se profeti Alehi Salatu e Selam ka thënë, si kur Allahu Gjeleshanu t'i jep të leje tokës edhe qejve që t'flisnin, si kur Allahu Gjelle Gjelalu t'i jep të leje tokës edhe qejve që t'flisnin, ato do të dëshmonin me gjennet për agjëruesin, ato do të dëshmonin sa agjëruesit janë prej banorve të gjennetit me lejen e Allahu Gjeleshanu, mua I begat, obligimi është I kufizuar, shpërblimi I kalon kufit, ndërsa sevapi mbetet përjetësisht në llogarinë tënde në ditën që do dalësh përpara Allahut xhelleshanu. Në hadith profeti alayhi salatu wassalam thotë: "Po ju vjen juve muaji Ramazanit, muaji I mirësive dhe I begative. Allahu xhelleshanu mbulon me mëshirën e tij. Ai I fal gabimet, I përgjigjet lutjeve tuaja, prandaj vllajim, do të shohësh se në çdo iftar ty të ka garantu Zoti një lutje që I përgjigjet, nuk kthehet mrap, ke mundësi për para se me qel iftarin, në ditët e Ramazanit, 30 ditë Ramazan, për para se me qel iftarin, ke një lutje që ta ka depozitu Allahu Gjeleshanu, lutu që të dush, kërko prej Allahu Gjeleshanu, atë që ta do zemra dhe shpirti, e do të t'japi I madhi Allahu Gjeleshanu, mirësit që t'ja kërkon, ka një lutje pra të cilën, nuk e kthen Zotin mbrapsh. Në këtë muaj I përgjigjet Zoti lutjeve dhe duave. Shikon ngarimin tuaj në veprat e mira. A ka kush garon për veprat mira në këtë muaj? A ka kush lexon më shumë Kur'an? A ka kush rregullon edhe më tepër shpirtin edhe zemrën e vet? A ka kush i cili për ulet edhe I cili përqendrohet tek agjërimi I tij që të fitojë maksimalisht devotshmërinë? A ka kush bën sadaka ose zekat ose bën prej veprave të mira në këtë muaj të madh, muajin e Ramazanit, garimi për vepra të mira, apo do e çosh edhe këtë muaj të begat, këto sekonda dhe këto minuta që fillojnë pra që sot në mbrëmje namazin e akshamit, do ta fillosh edhe do ta humbësh këtë muaj, do të shkosh dëm, edhe do të vazhdosh të merresh edhe me llafe, me përgojime, me gjëra, me muhabete koti, me punë pa dobi, edhe me gjëra të cilat ty do të të bëjnë pra që të jesh I dëshpëruar edhe të bësh shumë pishman edhe të peshndohesh ditën e gjykimit. Prandaj Allahu Gjeleshanu shef shikon garimin tuaj, vështron garimin tuaj për veprat mira. Dhe ma ta cilët garojnë për veprat mira, I madhi Zot, thot profeti Alej Salatu Selam, krenohet për para engjive, shikojnë I robë të mi, shifin I njerëzit, Shifni robët e mi të cilët më adhurojnë mu, sa të përgjeruar, edhe sa të përulur, edhe sa të përkushtuar janë ndaj Allahu Gjeleshanu, sa të sinqert I krenohet engjëve, I mburet Allahu Gjeleshanu engjëve atje që janë pranë ti. Prandaj shtoni veprat e mira në këtë muaj të Ramazanit, thot profeti Alej Salatu e Selam, se I mjeri dhe I shkatruar I është ai I cili kalon në Ramazani dhe nuk fiton për mirësive ti. Transmeton profeti alayhi salatu wa salam prej Zotit ti drejt për zdrejti dhe thot Kullu amel ibni Adem lehu illa saume fe innehu li wa ana ajzi bihi. Të gjithë veprat që I birë I Ademit I bën për Allahun Gjeleshanu, po për te janë. Përveç agjërimit I cili më përket mua, përveç agjërimit I cili më përket mua, vetëm agjërimi më përket mua, thot Allahu Gjelle Gjelalu, e ka veçun nga të gjithë veprat. Wa saumu gjunne,
dhe agjerimi është mburoj nga veprat e këqija dhe të ulta, është mburoj nga veprat e urryra dhe të pista, si kurse është edhe mburoj nga zjarri i xhenemit, do të të ruaj ty nga dënimi Allahu xhelleshanuhu. E nëse dikush prej jush agjeron, thot, atëherë le mos flasi fjalë të pista, atëherë mos bëj veprat të ulta, sepse ky është edhe qëllimi edhe shpirti i agjerimit. Ky është kuptimi dhe filozofia e agjerimit. E nëse dikush mundohet që ta ngacmoj atë dhe ta cysi, nëse dikush don që ta tërheqë atë për tek e keqja, atëherë le të thot inni saim, un jam agjërushëm, nuk merrem me punë ulta dhe me vepra ulta, un nuk merrem me sherr, un nuk merrem me gjëra kot, sepse jam agjërushëm dhe jam vetëm për Allahun xhelleshanu duke e bërë këtë vepër. E Allahu xhelle xhelalu thot për atë që ka agjërimin të pastër dhe të plot, do të ke dy gëzime. Një në momentin që çel iftarin, ai do të gëzohet me iftarin e tij, se është edhe lutja që ja pranon Zoti. E pastaj në ditën që do dali përpara Allahut xhelle xhelaluhu, do të krenohet kokën, do ta ngrej lart me lehen e Allahut xhelle xhelalu, ditën që të gjithë njerëzit i ulin kokat nga pshërtimat edhe nga trishtimi. Në ditë madhe Allahu xhelle xhelaluhu ty do të t'japi suport hyjnor dhe mbështetje pa kufi në sajt agjërimit që ti ke bë vetëm për hatër të Allahut xhelle xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala zalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jabir ibn Abdullah tek Imam Bayhaqihu me sened hasan, pra me hadith të mirë ose të vërtet, thot: ishte profeti alayhi salatu wassalam një ditë dhe na foli neve dhe na tha: ymetit tim në Ramazan ju kanë dhënë 5 gjëra, 5 veçori që nuk i ka pasur asë një ymet dhe asë një profet për para meje. Thot e para, thot në natën e parë të Ramazanit, që është nata e parë sot, pra që mbas i hynë akshami, në natën e parë të Ramazanit, Allahu xhelle xhelalu hedh vështrimin e ti tek zemrat e të gjithë njerëzve, hedh vështrimin e mëshirës. E atë që e shikon Allahu xhelleshanu me mëshirën e ti, a i ka shpëtu prej dënimit, sa atë nuk mund të dënoj Zoti kur. Prandaj sot, neve me lejnë Allahu xhelleshanu kemi ndorë që të bëjmë një jetin edhe të vendosim se do agjinojmë muajin për Allahu xhelleshanu. E Zoti jo të shofi prej teje pra vendosmërinë dhe të shofi prej teje sinceritetin. Qovi prej teje që ti do mu munu me ndryshu, qovi prej teje që ti do mu shkëput nga ato 2-3 gjërat qia që ti i ke, apo 5, apo 10, dhe do me eqdor. Qovi prej teje që ti do mu afru me Allahu xhelleshanu dhe do me e forcu edhe më tepër lidhjen me të madhin Zot. E Allahu xhelle xhelaluhu me të pa me mëshirën e ti fito xhenetet e ti, fito mirësinë e ti e kësaj jetë dhe të jetës tjetër. Ndërsa veçoria e dytë është se era e gojës së agjëruesit, mbase për krijesat është pak e shëmtuar dhe njeriu mundohet kufizohet. Absolutisht Allahu xhelleshanu është i mirë dhe e don të mirën, është i bukur dhe e don të bukurën, është i pastër dhe e don të pastërën. Por se don na tregoj neve se vlera e agjërimit është shumë e madhe, dhe ati që mund të ndryshoj aroma e gojës në sajt agjërimit ti, mos të bëhet merak se kjo është më e dashur tek Allahu xhelleshanu se sa aroma e miskut. Pra ka vlerë shumë të madhe ai që agjëron për Allahun xhelleshanu. E treta, çdo ditë dhe çdo natë engjujt e Allahu xhelleshanu bëjnë lutje për agjëruesit: o Zot fali, o Zot mëshiroj, këto krijesa të bukra, këto krijesa të mira dhe të mrekullueshme, këto krijesa që nuk bëjnë mëkat, engjujt e Zotit luten për ty edhe për mua dhe për të gjithë ata të cilët agjërojnë, që Zoti na fali dhe të na mëshiron. Nuk jemi vetëm ne që lutemi për vetet tona, po luten edhe besimtarët për ne, po luten edhe engjujt e Allahut xhelleshanuhu për ne. E katërta, çdo ditë prej ditëve të Ramazanit, Allahu xhelleshanu urdhron xhenetin e tij dhe i thot: zbukurohu, zbukurohu edhe më tepër, zbukurohu edhe më tej, se mundet dikush prej robëve të mi që është këtë dynja duke u kujdes për Ramazanin, të shkëputet nga kjo jetë, pra nga mundimi i dynjas, dhe me njëherë të vi
edhe të transferohet për tek ti, pra për tek xheneti im. I urdhron Allahu Xhelle Xhelalu, ndërsa e pesta natën e fundit të muajit Ramazan, mbasi është mbyllë agjërimi edhe veprat, mbasi ti e ke paketuat e veprën tate dhe do me ngrejt e ka Allahu Xhelle Xhelaluhu, atë mundimin tënde dhe aq sa ke bë. Allahu Xhelle Xhelalu i falë dhe gjithë ata cilët kanë agjëru këtë muajt madhë, i kanë thënë o i dërguar i Allahut, mës bëhet fjalë për natën e kadrit, mës është kjo pra nata e kadrit që i duke përmendur. Jo i thot, nata kadrit është tjetër mirësi, kjo është pra nata e fundit, kur njeri u bën punën me shpërblimin, e shpërblimi agjërimit është vetëm falja e dhe gjithë mëkateve. Disa vepra që ne duhet i kemi parasysh, përveç asaj që është kryesorja, pra që është agjërimi i Ramazanit, mos e neglizho vllajime dhe motraime. Mundohu diçka, një sakrificë ta bësh për Allahun Xheleshanu. Zoti neve na mbush me të mira të kësaj jete dhe të jetës tjetër. Mund të jetë vështirë, mund të jetë diçka pra që ty të vën sprov, por se për Zotin ata të cilët agjërojnë ja lehtëson Allahu Xheleshanu. Ne kemi pa edhe vet vitet e tjera, e kemi pas se si ata të cilët nuk kanë agjëruar kanë pas më shumë etje se sa ne që kemi agjëruar. E lusë Allahun Xheleshanu që të na lehtësoj dhe të na forcoj neve të bëjmë këtë adhurim kaq të madh, e të fitojmë mirësinë edhe begatinë e ti. Gjithashtu prej veprave që duhet kemi parasysh është leximi i Kuranit. Duhet kujdesesh se ky është muaj i Kuranit. Dëgjojnë dietarët e Islamit, duke filluar që nga profeti alayhi salatu selam deri tek shokët e tij që kanë jetuar me të dhe kanë pa nga afër. Dhe duke vazhduar me dëgjojnë dietarët e Islamit, pra me radhë ato njerëz që kuptuan më së miri fen, u shkëputshin nga mësimet e dijes, u shkëputshin nga shkencat ose nga gjërat e tjera, nga njohuritë e tjera dhe kufizoheshin dhe ato përkushtoheshin vetëm për Kuranin në muajin e Kuranit. Nëse ke lexuar pa Kuran, lexo më tepër vllajim. A ka mundësi që ta bësh hatme dhe ta mbarosh Kuranin, ta lexosh gjithë në këtë muaj të begat? Pse jo edhe dy herë edhe tre herë me lejen e Allahut Xheleshanu? Sepse ky është muaj në cilin më së tepërmi se kurr ti mund të lexosh Kuran me lejen e Allahut Xheleshanu. Prej adhurimeve tjera është namazi i Teravis, i cili bëhet me namazin e Yatsis. Duhet që të kemi mundësi pra që edhe neve të përkushtohemi. Dikujt i duhet falje e gjatë, dikujt i duket pra si diçka e tepër dhe do më kufizu vetëm të obligimi. Nuk ka asi problem, po të them që puna në këtë muaj shumë fishohet edhe ngrihet shumë shpejt tek Allahu Xheleshanu. Prandaj qëllimi i këtij muaji që të ngrihemi është që të ngrihemi shpirtërisht e me namaz dhe me dua mundet që të arrisësh pra këtë qëllim që është prej këtij muaji të madh, prej muajit agjërimit, muajit Ramazanit. Prej veprave që neve mund t'i shojmë në këtë muaj është sadekaja dhe zekati. Ka në Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam e gjwede nazë, wa e gjwede ma je kuno fi Ramadan, hine jelkahu Gjibril. Profeti aleyhi salatu e selam ishte njeriu më bujarë, nuk ka pas më bujarë sa i, por më bujarë se kura ishte pikrisht në muaj në Ramazanit. Ke mundësi të ndimosh, ndimo. Ke mundësi që të tush një fjalë të mirë thuje. Ke mundësi që të japësh një përkraje jepe. Ke mundësi që të bëhesh pra suport edhe të bëhesh mbështetje për dikën bëu për hatër të Allahu Xheleshanu. Sepse ky është muaj në cilin shumë fishohen sevapet edhe veprat e mira. Dhe së fundmi vepra ka shumë, por po e mbyll me kaq. Shumë lutje edhe shumë pendim. Pendim se ky është momenti që ti mundet pendimet e tuja ti ngresh me njëherë tek Allahu Xheleshanu. Kemi nevoj për shumë falje. O ka falje në këtë muaj që është muaj Ramazanit, ose nuk ka në kohë tjetër pra. Ky është muaj i faljes, si asë njëherë tjetër do të gjesh mirësin edhe begatin edhe mshirën e Allahu Xheleshanu që derdhet pa kufi në këtë muaj. Pranda i mjeri është a i cili nuk fiton falje në Allahu Xheleshanu, duke qenë se është kaq pa kufi edhe ti del pa falje dhe pa mshirë dhe pa pranu pendimit e ka Allahu Xheleshanu, kjo është humbja më e madhe. E lusë Allahu Xheleshanu që neve të na forcoj. E lusë Allahu Xhelalu, o Zoti ynë, na jep neve forcën e shpirtit edhe forcën e besimit që ne të agjërojmë këtë muaj me devotshmëri. Që neve, o Zot, përkushtohemi ty në këtë muaj, ajsa neve të fitojmë faljen edhe knajsin tënde. O Zoti ynë, të lutemi, na ruaj neve nga e keqja e nefsit tonë dhe nga e keqja e shejtanit.
na hiq neve dembelizmin, na largon neve nga pezmatimi, na largon neve o Zot nga neglizhenca, na largon neve o Zot nga gjithçka që neve na shmang prej teje dhe prej kënaqësisë tate. Amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti nderoj. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.